Mere okay. Me blaca. A nëse jenë TikTok normal që du të më kunë që... Mirë, Vlera, te bëjë edhe një pytje të fundit, ju lutem. Dje e Dona James e pat një live, e përmendit Dilara, pat me dikurre 12.000 njerë që e ka ndjek, edhe e dha një deklarat bombastike... Për Santianën. Për Santianën. Pse me ndonë që ndër që i kanë prish raportet, ose... E elaboroj edhe ajo vetë gjatë live, tha që më kanë dërgu shumë video ku Santiana jashtë shtëpis paska... Thonë gjana të ndryshme për Edonën, po edhe i paska po kishe do video me bucin brenda shtëpis. Okej, okay, që nuk ka i kam pëllqy. Që do me thonë, bile që shkushtimisht ta aty që Santion nëse jetu më këshyr, pshima numër. Pshima numër, okej. Okay. Edhe ma nuk pëllat të. Dilara me ndonë që dedikon këto arsyet e qonë. Ajo e përmendi edhe në live që ta kom po disa video pasi që kom dojnë me bucin, që do me thonë nuk i kanë ditë banorët mrena, dhe prej kësoj më basë është irritu, po besoj prej kësoj paka shumë në shtë edhe momentit, po, e di që e dona pak është edhe... Ndonë se për bucin më pas filloj me folë, gëgja mire për shëndetën, e lanë me dojnë të kërë. Për bucin atë kohës me Santiana, për kundrazi... Live, po. Aki mas më speca. Po, kishe edhe Elan një takim krejnë funditës. Po. Me ndën që, sëpse aje përmen që jo me këthyshme, me ndën që po, regulon raportet. Po, që tu thonë kesh, kam regulu për me ndoj raportet masi që del me Santianën, kam i sëqaru edhe kera me po që ndoshta kam i qitë një story ose foto bashkë me të dhe kam i konë që të shkër regulu. Êshtë veqë momentit se e duna që këna po në shpe. Okej. Okay. Mendon që rregullohet një raport i tillë, sepse brenda nga fundi... Po, se është sa më mirë edhe është shfrytëzuar. E përmendi tha që më kishë shfrytëzuar në fund, tha erdhë edhe qëndroj ofër meje për me vazhdu edhe pa. Po normal, une paka shumë e dorin e njo se karakteri i saj është shumë i ndishëm edhe ka njëherë kam qef që e dona mës më fol do sene që i ka fol edhe ka vazhdu me fol me banort edhe ju ka jep hapsir me mri deri në finale. Se e ka shëdzu me një anë. E potencoj disa herë tha nuk më lejot, tha me fol, tha s'foli, mës më bën një pytja më pas kur i njëru kujt tha gjitha që a më veç për Santianën ka fol, për të tjerë banor ka thonë që i ka fol në një intervjistë. E fundit. Vlera, diçka një koment rrethsoj apo... Pa, mundet e mos me u regulu, për shkak që si lidhë më kur gjatë dhe mundet me mbet me aqë. Me raport të prishur. E smore, a? Po, mundet, sës... Ok, val një koment rrethsoj, sepse ti e ke po Santianën gogja mirë në lojë. Dhe realisht e donën live nuk e kum po, qka ka deklaru dhe po është vetëm një lajmë që ju kishë bo në rrjetin social Facebook, dhe qka po nuk e di. E donën pak nuk u mujtë me kuptu, se heru prish me ta, masaneja të shkujti që edhe me lu më barë dhe në kishë folë mire për këta tjerë, kështu që s'ku mujtë me kuptu këtu aferat mirë për dhe dhejra, në është ta nuk i lidhë kur gjo, me krejtë s'kanë me posë mirë, kështu që ata e din, ata le të... Shumë banor, fillimi kanë caktu me kanë me posë raporte, nuk ka më raporte me Santianën që shka pas më herët, në pas situatë.